Shqipëria është në një karantinë më të ashpër se ajo italiane. Në këtë situatë janë nisur 30 mjek dhe infermier. Na takon ne gazetarëve pa ndikime politike apo diplomatike që të shikojmë këtë veprim të Shqipërisë në kontekst politik, pa u kënaqur me prallën e vendit të varfër me zemër të madhe. Edi Rama, artisti që u bashkua politikës, është mbi të gjitha një politikan kontravers, si për nga mënyra si e përdor pushtetin brenda vendit, ashtu dhe për sa i përket politikës e jashtme të paqartë midis Turqisë dhe Bashkimit Evropian. Natyrisht nuk duam të zhvlerësojmë aktin e dërgimit të 30 mjekëve, por ta fusim atë në arsyet politike që e sollën si veprim, arsye ku hyn edhe solidariteti ndërkombëtar, por që nuk është arsyeja e vetme siç trumpetohet. Shqipëria ka marrë para disa ditësh hapjen e negociatave me Bashkimin Evropian, një rezultat i papritur në këtë moment ndërkombëtar të favorshëm, me një konsensus brenda vendit shumë të ulët, me parlament të braktisur nga opozita dhe organe kushtetuese të ngrira për shkak të reformës në drejtësi. Rama po bën atë që ditë bëj më mirë në këto 7 vite si kryeministër, të duket në aktualitetin evropian me veprime që bëjnë të flitet për të, duke harruar realitetin e vendit të tij, një shtet i vogël periferik, një demokraci që po bëhet demokratur, që vuan dhe është në rrezik edhe për shkak të neglizhencës brenda vendit të drejtuesve të saj të famshëm jashtë vendit. Masat drakoniane të karantinimit tregojnë për një vend pa një rjet shëndetësor, vetëm 3 spitale në dispozicion të krizës, me vetëm 200 respirator, të gjitha shifra nga deklarata optimiste në një vend ku media është thjesht megafoni i politikës. Drejtuesit shqiptarë dinë që vendi i tyre nuk është i përgatitur, po të vendosim veten në rolin e qytetarit shqiptar, ata do thoshin që këta mjek u dërguan në Itali sepse sistemi nuk arrin të bëjë të dobishëm. Shqipëria ka 130 mjek për 100.000 banor, një nga mesatarët më të ulta europiane. Urojmë që të mos ndodh, por nëse COVID-19 do shpërthej në Shqipëri, ushtria, kryqi i kuq dhe emergjenca civile italiane do të përfshihen ashtu si me Tërmetin apo në vitet 91 dhe 97. Megjithë premtimet elektorale, socialisti Rama nuk ka punuar seriozisht për të ngritur një emergjencë civile moderne. Politika shqiptare ka ndjekur rrugë të tjera, larg nga nevojat e qytetarëve dhe është mbështetur tek bota vetëm për propagandë, të cilën e pam të funksiononte shkëlqyeshëm këto ditë. Sot shqiptarët që shkojnë në spital e dinë që është më mirë të marrin garzat dhe shiringat nga shtëpia, e dinë që duhet t'i japin bakshish personelit për të patur vëmendje dhe prioritet. Mjekët që na ka dërguar Edi Rama vijnë nga ky kontekst dhe llogari politike, nga një strategji që sjell konsensus në botë dhe nga zgjidhje që mungojnë atë. Është mirë ta themi, ta dimë dhe ta shkruajmë. Në mënyrë që shqiptarëve t'u jepet një vëmendje e vërtetë, bashkuar kjo me impenjimin politik për të ndërtuar një Shqipëri reale, jo të dënuar të jetojë në imagjinatën e tutorit të saj.